Një Turqi pa terror, një paqe e brendshme që nga shpërbërja e PKK-s. Për gati gjysmë shekulli, terrorizmi ka hedhur hije mbi jetën politike, shoqërore dhe ekonomike të Turqisë. Partia e Punëtorëve të Kurdistanit PKK dhe degët e saj në Siri, Irak dhe Iran kanë destabilizuar rajonin përmes dhunës separatiste. Shpërbërja e PKK-s në maj të vitit 2025 shënon një moment përcaktues jo vetëm duke i dhënë fund konfliktit të armatosur, por edhe duke hapur një transformim me potencialin për të riformësuar të ardhmen e rajonit. Dëmi njerëzor dhe ekonomik i terrorizmit ishte trondec. Gati 50.000 njerëz humbën jetën dhe 1.1 milion njerëz të tjerë u zhvendosën gjatë dhunës që zgjati me dekada, nga fillimi i viteve 1980 deri në vitin 2020. Terrorizmi nuk ishte vetëm një çështje sigurie, por edhe një barë ekonomike dhe sociale për vendin. Përtej tragjedisë njerëzore, kostoja ekonomike ishte po aq shkatruese. Vlerësimet zyrtare vlerësojnë 1.8 trilion dollar në shpenzime të drejta kundër terrorizmit dhe më shumë se 3 trilion dollar kur merren parasysh humbjet në rritje, investime, turizëm dhe dëme në infrastrukturë. Periudha midis thirrjes fillestare të presidentit Erdogan në fund të vitit 2024 dhe njoftimit të shpërbërjes së PKK-s në maj të vitit 2025 e simbolizuar nga djegja e armëve nga organizata për të demonstruar vullnetin e saj të mirë, zgjati më pak se një vjet. Një ritëm i pakrahasueshëm në historinë moderne të proceseve të paqes. Pozicioni gjeografik i Turqisë në kryqëzimin e Evropës, Azisë dhe Lindjes së Mesme e bën stabilitetin e saj thelbësor për sigurinë globale të energjisë. Që nga vitet 1980, PKK-ja ka kryer mbi 60 sulme të mëdha në infrastrukturën kritike energjetike të Turqisë, duke shkaktuar humbje prej miliarda dollarësh dhe duke kërcënuar drejt për drejt sigurinë energjetike evropiane. Bashkimi Evropian e mirëpriti shpërbërjen e PKK-s si një mundësi e rëndësishme, duke shprehur gatishmërinë e saj për të mbështetur procesin e paqes. Përfaqësuesja e lartë për punë të jashtme dhe politikën e sigurisë Kaja Kallas e quajti atë një nga lajmet e rralla të mira nga rajoni, ndërsa raportuesi i Parlamentit Evropian për Turqinë Nacho Sanchez Amor e përshkruajti thirrjen për paqe si një hap historik. Shpërbërja e PKK-s e njohur si organizatë terroriste si nga Bashkimi Evropian, ashtu edhe nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, së bashku me përfaqësuesit e saj në Siri, përkatësisht YPG-n dhe SDF-n, pritet të forcojë demokracinë e Turqisë, të ndihmojë në përmbushjen e pritjeve të Bashkimit Evropian dhe të përshpejtojë procesin e pranimit të vendit. Për NATO-n, ku Turqia është një aspirancë juglindore prej kohësh, veprimi në frymën e aleancës dhe ruajtja e pranimit është thelbësore. Komuniteti më i gjerë ndërkombëtar duhet të mbështesë këtë iniciativë dhe të përmbahet nga mbështetja e strukturave përfaqësuese që e minojnë atë.